الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نسألك الهدى والتقى والآفاف والغنى. فلندريمة تاكوين الله ذو الجلال أتى فلندرويم ذاتم بريتين ديم ذفالك الكويم. Salatet dhe selamet ja dërgojmë të dërguarit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij të ndershme, shokëve të tij besnik dhe gjithë atyre që pasojnë në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër që më tani fillimisht ju përshëndes me përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe mirësia e Allahut dhe xhelal që ushim mbi ju. Kam delin dhe knasin që sot në vendin e Hoxhës Metushit të ju drejtojmë me disa këshilla, duke lutur Allahun dhul gjelal që këto fjalë të cilët do t'i themi fillimisht na bojnë dobi neve, pasta juve. Unë nuk kam e thonë diçka të veçantë të cilën ndoshta nuk e keni ndëgjuar, por do të përsëritemi atë që e keni ndëgjuar, pasi që Allah dhul gjelal thot fedhekir fejnë dhikra të në fejnë mu'minin, ua dhekir fejnë dhikra të në fejnë mu'minin, dhe përkujtoni se përkujtimi besimtarë ju bandobi. Këto fjallë dhe këshila të cilat dhe t'i themi, lësë Allah dhe gjelal që t'jenë shkak që zemra tonë të zbutën dhe t'jenë si shkak që t'afrohmi të Allahu dhe gjelal. Me që jemi në Ramazan, e lusëmi Allah dhe gjelal që Allahu agjerimi tonë dhe i badetet të cilat i bojmë Allah dhe gjelal të i pranon, dhe lusë Allah dhe gjelal që ditën e bajramit të arrim të falën nga gjuna dhe me katët, të arrim më të mirë, ashtu si shtëtë Allah dhe gjelal, zë qëllimi agjerimit është, pra që ne të bëhemi më të devoqëm, apo më të mirë. Pra, jemi në muajin e Ramazanit, të cilin muaj Allah dhe gjelal e bon një obligim për neve me agjeru. Ashtu si shtot në Kur'an, ja i hëllëdhine amenu kutib alikum usijam, kema kutib ala lëdhine min qablikum l'allekum të të takun. O ju që kine besuar Allahum dhe gjelal, agjerimi u është bërë obligim, ashtu si shka qenë obligim edhe i atyre që kanë qenë para jush. Për çfarë arsye Allah dhe Gjelal në tregon duke thonë la'allekum tattaqun, në mënyrë që të bëheni më të devotshëm. Të dashur vëllezër, kur jemi këtu, pra Allah dhe Gjelal na e ban të qartë arsyen se pse Allah dhe Gjelal na e boni të obligueshme agjerimin. Pra qëllimi është që ne të bëhemi më të devotshëm. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej lutjeve të tij që i ban të shpesh ishte kjo: Allahumma es'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. O Allah, un kërkoj prej teje udhëzim, kërkoj prej teje devotshmëri, kërkoj prej teje mjaftueshmëri, kërkoj prej teje pasuri. Pra siç e shikojmë në këtë lutje, kanë thënë dietarët të shkurtër, janë përfshirë të gjitha të mirat e dunjas edhe ahiretit. Dhe këtu, si që e shikojmë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i është lutur Allahu dhul gjelal që Allahu të e pajis më devoqëmëri. Pra, es e luke lë huda o të tuka, pra, o Zotë kërkoj prej teje devoqëmëri. Por qëfar arsye? Allahu dhul gjelal në Kur'an në surën Hujurat, kur flet, thot: ja e juhën nasu, inna khalaknakum min dhekerin wa untha, wa gjallnakum shuuban wa kabaila li ta'arafu, inna akramakum inda Allahi etkakum. O ju njerës, ne ju kryuan në popuj edhe në fise, min dhekerin e untha, wa gjallnakum shuuban wa kabaila li ta'arafu. Pra ju bom në kabile, në fise, për të farë arsije që të njiheni me zvete. Inna akramakum inda Allahi e të kakum. Me afer Allah dhe gjelal. Ose aji me ndëruar të Allah dhe gjelal është, aji njeri që është me i devaqen. Pra këtu në bëhet e qartë se pse agjerimi në është bon obligim që të bëmi të devaqen. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
kërkoj devoshmëri të Allahut Xhelal, sepse njerëzit më afër Allahut, njerëzit më të nderuar të Allahut Xhelal janë ata që janë më të devotshëm. Pra pozita e njeriu të Allahut Xhelal nuk është për nga fizionomia, për nga dukja e jashtme, por nga ajo devoshmëria apo nga zemra, sepse devoshmëria qëndron në zemër. Sa është e lidhur zemra jonë me Allahun dhe Gjelal, atë që kemi, atë që do t'jemi të ndëruar të Allahun, Allahun dhe Gjelal. Pra, vendi i devoshmëris apo vendi i imanit, kush është zemra? Pra, rëndësia e zemrës është e madhe, pasi ajo është qendra e imanit apo e besimit. Prandaj zemra është komandusi i krejt pjesëve tjera të trupit. Çfarë ta don zemra, ta thot goja. Çfarë ta don zemra, hec kom atje. Aty ku sta don zemra me shku, pra nuk shkon vëllai tash. Pra çka ta don zemra, ta thot goja. Çfarë ta don zemra, ta dëgjon vesh. Çfarë ta don zemra, ta shikon syri. Çka nuk ta don zemra, nuk don me pa me sy jo. Çka nuk ta don zemra, s'ta thot goja. Prandaj zemra është ai organi kryesor në të cilin qëndron imani apo devotshmëria. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Inna Allah la yanduru ila ajsadikum wala ila suwarikum." Allahu Xhelal nuk shikon në trupin tuaj, as në fizionomin tuaj, në dukjen tuaj. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mirpo Allahu Xhelal shikon në zemrat tuaja edhe në punët tuaja. Çfarë vepra keni? Çfarë punë keni? Por siç e tha më herët, që me pas veprat e mira do të me pas zemrën e mirë. Kur zemra ta don punën, atëherë pra punën e mirë manifestohet vepra e mirë. Pasaj për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam në këtë haditha et taqwa ha huna, ka bo me shenjë për nga meri aleyhi wa sallam me dorë tri herë me zemrë, et taqwa ha huna, devoshmëria është këtun, devoshmëria është këtun, devoshmëria është këtun, pra në zemrë. Nga këtë hadith në bot e qartë se devoshmëria është në zemrë. Njerëzit sot i shofmi që i kushtojnë shumë rëndësi dukjes jashtme. Pra shkojmë i blejmë ato robat e mira, shkojmë të berberi, regulojmë flokt, dhe që anë tiri nija kanë qefa dukjen e jashtme pas pedan dhëk. Edhe nuk jemi kundër kësaj, sepse edhe kjo është prej pjesës imanit, besimit të akvalokut. Mirë po, nuk është në regull që njeri ju të jepët vetëm dukjes e jashtme, atët të cilët e shohin të tjerët njerës të krijesat e Allahu dhul Gjelal dhe të e harrojmë atët që e shëf Allahu dhul Gjelal. Pra zemrën, Allahu dhul Gjelal është aji që shikon zemrën tonë. E nuk është në regull që ne ti jepim vetëm duki se jashme e të e harrojmë zemrën ati ku Allahu dhul Gjelal në shëf. Andaj të dashur vëllëzër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka thonë për Ebu Bekrin, që ka thonë imani e Ebu Bekrit ka qenë imani me i fort prej tjetër, jo për dë njërësi i tjetër, se ka gjeru ma shumë se tjerët, se ka falë namaz ma shumë se tjerët, dështë e mund të këtë pasur prej sahabëve që ka falë namaz natë ma shumë se Ebu Bekrit ose që ka gjeru ma shumë, por imanin apo ajo devoqëmëria që ka pas në zemër Ebu Bekrit, pra ka qenë në nivelin më të lartë. Andaj edhe ne populli kur dojna me përshkru dhe një njeri me moral të mirë, qka thojna filoni shumë zemër mirë. Pra pse? Se nga zemra burojnë ato punë të mira. Pra njeriun, personalitetin e njeriut e përshkrujnë të këzemra, filoni zemër mirë, ose nga anë tjetër filoni zemër keqa, apo themi ndë njëre zemër katilë. Përdorët këtë term në mesin e popullit, në botë e qartë,
se njeriu në bazë të zemrës dhe pra përshkruhet natyrshmëria e tij, sjellja e tij, morali i tij. Ashtu siç sam, zemra është vendi ku qëndron imani, besimi apo devotshmëria. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, imani vjetërsohet në zemrën e juaj. Ashtu sikur se vjetërsohet rroba, andaj ka thonë ripërtërini imanin tuaj. Pra imani vjetërsohet si vjetërsohet rroba në trup. Pejgamberi sa më thot, ripërtërini imanin tuaj. Po si ta përtërim imanin? Të dashur vëllezër, për marrë një shembull të thjeshtë. Ajo bima, kërë mbjellë mi tash për anëverë, shofë mi mbjellë në këto fushën që punoj. Për me dhonë frutin e mirë ajo bima, qka nevojitët, duhet me ujit, edhe duhet me pjeti bari që i delë, në thomë labotës e bari që okolla që i delë me jahek, për mu rritë, mu zhvillu. Që ne me ripërtëri imani, duhemi me vadit, me ujit atë, po cilët janë ato, cili është uji që e vadit zemrën, inshallah do të flasemi më poshtë. Pra janë ibadetet apo adhunimet, në këtë rast është edhe agjerimi muaj Ramazanit, i cili e ripërtërin imanin apo besimin. Edhe cili është ai bari që i del akolla, që ne duhet me i shmang, me i largu, që kjo pema apo kjo bima me dhon frutin e mirë, pra janë gjunahet edhe mëkatet. Duhemi me i shmang, me i largue. Sepse, nëse e lojmë atë bimën që mi dala i bari o kolla, pa ja hek, edhe nuk e vadit në qëfar ndodhë me atë. Pra fahat dhe sjep frytë, kështë ndodhë edhe me zemrët. Nëse zemrën nuk e ujismi me adhurime, me ibadete, dhe nëse nga zemra nuk i largojmë me katët, gjunohat, atëre zemra jonë, nuk do t'jep frytin e dëvëshmëris, edhe do t'jep e vdekur, apo do të vjetërsohet imani. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë hadith: inna fil jasadi mudgha. Me të vërtet në trup ka një pjesë mishit. Idha salahat salahat jasadu kullu. Nëse ajo është në rregull, nëse ajo është shëndosh, i shëndosh është krejt trupi. Wa idha fasadat fasadat kullu. E nëse ajo është smut, e nëse ajo është prishur, krejt trupi është smut apo i prishur. Ela wa hiya qalb, ajo është zemra. Të dashur vëllezër, kur jemi te zemra, tash do t'i kthehemi vetes tonë dhe i bëjmë pyetje si janë zemrat tona. Çdo kush e din atë veten e vet. Abdullah ibn Mesudi ka thonë kështu: lip pe zemrën tonë në tre vende. Nëse nuk e gjenë që të tre vene, di se zemra jote ka vdekur. Ka thonë e para lipë e zemrën tënde të Kur'an. Kur lexon Kur'an, çfarë ndjen zemra jote? A kënaqet me leximin e Kur'anit ose kur e dëgjon Kur'anin? Nëse ndodh që kënaqet, qetësohet zemra jote, di se zemra jote është e gjallë. A nëse nuk ndjen kur gjë, atëherë di se zemra jote ka vdekur. Ka thonë e dyta, lipe zemrën tënde në mexhliset e dhikrit. Mexhliset e dhikrit, aty ku përmendet Allah, si që jemi në ta shkon, ki mexhlisi e dhikrit tonë, që jemi të bo, pra po këshillohemi me fjalet Allah dhe Gjelal dhe fjalet për nga mbejt sallallahu alaihi wasallam. Nëse njeri unë që të mexhlis nuk ndjen qëtësi shpirtërore, nuk ndjen në rahat lëk, atëherë, thëtë Abdullah ibn Mesudi, dije se zemra jote është e vdekur. Dhe treta, kërkoje zemrën tënde në vetmi, kur je vetëm, pas kush sesh, mësosh me ty. Je vetëm ti me Allahun dhe Xhelal. A të rridhin dhe njëherë sytë lot, a të kujtohet dhe njëherë që me përkujtu Allahun dhe Xhelal, as kush nuk qef. Nëse kur jenë vetmi, e ndjenë afërsin tënde me Allahun dhe Xhelal, zemra jote e ndjen dashurinë Allah dhe Gjelal, edhe ndërsa sytë lëtojnë, zemra jote është e gjallë. A nëse nuk e ndjen një gjonët e tjelë, tje se zemra jote ka vdekur. Tashkur, i themi këto tre këshilla të Abdullah ibn Mesudit,
çdo njoni për veten e vet e din se si e ndjen zemrën e tij. Edhe çdo kush që ti kthehet vetes vet, si ndjehet në këtë çast edhe në këtë moment. E nëse rujna Zot në këto tre momente ne nuk ndjehemi fare asgjë. Kur lexohet Kurani ose kur e lexojmë ne, nuk ndjehemi kur çfarë qetësie në zemër, kur çfarë rahatllëku. Nëse ne kur ka me xhlisjet e dhikrit me nxipresmi u fal namazit tu ngarin, ne jashtojmë ato që kanë punë. Ama për ata që dalin edhe rrin, mjaftonte, por njeriu vetëm edhe nëse skupton kur gjon. Vetëm se me nejtë që tune, vetëm se me nejtë ati ku bon me xhlisjet e dhikrit, do të mjafton të parat, si shkak i asaj që thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam hadith, që Allah dhe Gjilal ju thot me lajkeve, lajmëroj e robë të emi se i kam falë. Po nëse ndodhë një gjonë atil që së ndjenë kur gjonë, që zbatë kur gjonë, ku që farë knatësi e stjep, edhe nëse kur jenë vetëmi nuk ndjenë dhe njëherë atë afërsin me Allah dhe Gjilal dhe nevojnë për Allah dhe Gjilal, atërë shkrot pytja, si të njallë mi zemë. Si t'i kthehemi që ne të ndjejmë atë knatësin ku lexojmë Kur'an. Mirë po, për me arritë që kjo e pare, të me gjithë defektin. Pra, kur makina ka defekt, ose nuk hecë. Pra, du të me gjithë defektin, ka është defekti, pëse nuk dhezë e makina, pëse nuk dhezë, pra du të me gjithë defektin. E cilë është defekti që nuk dhezë zemra jote, kur lexohet Kur'ani. Cilë është defekti që kur përmendet me xhlisjet e dhikrit, nuk dhe zemra jote ose kur jenë vetmi vetëm Allah dhe Gjelal. Defekti është të gjunat apo mëkatet. Sepse gjunat apo mëkatet e smunjë zemra. E kur zemra është e smunjë, nuk e ndjen ëmbëlsin e ibadeteve dhe adhurime. Sikur që ndodhë me gjuhën kur jemi smunjë, ushqimi mujtët mu kanë krit në regull, krit i mirë. Nuk është defekti të ushqimi, por është defekti të gjuha, kur ushqimi të ven i pakën shumë, apo nuk vjen i mirë. Kështë është edhe me zemrën, kur e mbushi me gjuna dhe me kate, nuk është defekti të Kurani, që ti nuk ndjen knatësi, apo të ibadetet, apo të dhikri. Defekti është se zemra jote, është e smunë për gjuna dhe me kate. Andaj, Othmani radiallahu anhu ka thonë shumë, nëse zemrat tona i kishmi pasë, të pasë, pasë tërta për gjunave dhe mëkateve, nuk ishin ngopur duke i ndëgju fjalet Allah dhe Gjilal, duke lexu Kur'an. Po nëse në ndodhë kjo, pra e gjende defektin, atëre Ramazani mund të themi se është një mundësi e mirë për të pastruar zemrën për gjunave dhe mëkateve dhe për të rigjalliru zemrën tonë se ka vdekur. A nuk thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam men sama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanb. Kush agjeron ramazanin me iman të plot, me bindje të plot në Allah dhe Gjelal, duke shpresuar vetëm nga Allah dhe Gjelal, Allah ja fal gjunat e kaluara. Që do të thotë se ramazani është një mundësi e mirë që zemra jonë të rigjallërohet. Pastaj duke e ditur se në ramazan, pa ramazani quhet ndryshe edhe muaji i Kur'anit. E Kurani është shëruës i zemrën. Ashtë si që thotë Allah dhe Gjelal, Kur'an. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil-mu'minin. Dhe ne e zbritëm Kur'ani, në të cili, i cili është shëruës për zemrat e besimtarë. Pasaj Allah dhe Gjelal thotë, ja ejuhën nasi, qad gjaët kumau idhatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudurikum. O ju njerës, ju ka ardhën nga Allahu dhe Gjelal ilaq për zemrat, apo për gjoksa tuaj, wa huda wa rahmetu lil mu'minin, u dhëzues dhe mëshirë për besimtarët. Andaj edhe Allahu dhe Gjelal në surën Beqare kërë njësë që thët, Alif Lamim, dhalik el kitabu la rajbe fi huda lil muttaqin. Alif Lamim, të sinë kuptim e din vetëm Allahu dhe Gjelal, dhalik el kitabu la rajbe fi, libën e të cilë nuk ka dyshim në ta,
Hudën lil mutaqin, udhëzues për të devotshmit. E qëllimi i agjerimit që thamë është devotshmëria. E Kurani që kanë udhëzon, udhëzon të devotshmit apo zemrat të devotshme. Pastaj mexhliset e dhikrit janë shkak arsye që më ringjall zemrën. A nuk thot Allahu xhelan Kur'an Karim, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Me të vërtet, me të përmendurit e Allahu dhul gjelal, qetësohen zemrat, rahatohen zemrat. Një njëri i është kanku Hasan el Basriut për ashpërci të zemrës. Ka thonë që më është ashpërcu zemra. Qa e ka këshillu Hasan el Basriut? Ka thonë, zbute atë duke përmendur Allahu dhul gjelal. Njëri prej djetarëve islam ka thonë këshu, dhikri përmendja për zemrën është si kur uj për peshkë. Qëka i ndodhë peshkët nëse në zjermi për jujtë? Në gorë. Kësho është, thot, edhe me zemrën. Nëse zemra është lartë përmendjes dhe dhikri të Allah dhe gjelal, ajo vdes. E qëfar e në gjallë, qëfar e në banë të gjallë peshkën, uj, pra të gjallë zemrën e banë të gjallë përmendja e Allah dhe gjelal. A nuk thotë Allah dhe gjelalë në Kur'an i Kerim, surën e në falë, inne me l'muminu në ledhine, idha dhukir Allahu wajilat kulubuhum, wa idha tuljet alejhim ajatuhu zadet hum iman. E besimtar të vërtet janë ata të cilët, kur ju ledzohen, kër ju përmendet emri Allah dhe gjelalë, ju rënë qefët trupi, ju dridhe trupi, e kur je lexohen ajetet e Allah dhe gjelal, fjalet e Allah dhe gjelal, libri Allah dhe gjelal, Kurani, zedet më imanin, ju rritët, ju shtohet imani. Prandaj Allah dhe gjelal, kur na ka tërhequr veretjen, në Kur'an surën Munafiqun ka thonë, ja ayyuha alladhina amanu, la tulhikum amwalukum, wa la auladukum an dhikrillah. O ju që kini besuar Allah dhe gjelal, mos t'ju largojnë nga përmendje Allah dhe gjelal, emualikum, ola euladikum, pasuria juaj edhe evlatuj, fmituj. Pra mos boçka kë pasuria, puna, preokupimet e dunjas edhe evlatet që ti me harru Allah dhe gjelal me përmendje. O me jef'al, fe ulakehum le khasir, e kush e ban këtë, që është bosh pëshkak, pasuria dhe evladët që ai të harron me përmend Allahun dhe Xhelal, ulaike humul khasirun, kjo është prej të humbërve. Gjithashtu, për ngjalljen e zemrës, përgjithsi janë veprat e mira, krejt veprat e mira. Allahu dhe Xhelal thot në Kur'an Karim, men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Kushdo që banë mirë, qoftë mashkull apo femër, e duke qenë besimtar, ne do të japim jetë të mirë. Djetarët kanë thonë, qa është jetë e mirë? A është me pas pasuri luks, me pas pare shumë? A është me pas jetë e mirë, me pas pozitën e lartë, me pas fomë? Jo, kanë thonë djetarët, nuk është për arsye këtone kjo. Kanë thonë, me pas jetë e mirë është me pas qetësi shpirtërore ose qetësi në zemër. Sepse ti mund të shme pas pozitë, por s'ke qetësi në shpirt, s'ke rahatllëk në zemër. Mund të shme pas pasuri, sa të duash, por zemër nëse ki rahat. Pra nuk ke jetë të mirë dhe të rahatshme. Andaj Allahu dhe Gjelal, pra thot, kush banë vej për të mirë, qoftë mashkull dhe femër, ne do t'i japim jetë të mirë, ka për qëllim, pra jo do t'i japim zemër apo jetë të rahatshme, qetësi shpirtërore, pra do t'jetë i qetë shpirtërisht. Vepra e mirë, pra, na bot e qartë se e zbut zemrën, na bot e qartë se vepra e mirë e zbut zemrën, dhe vepra e mirë bon shkak që zemra me të uzu nga e vërtetë. Më kërë këj halalëk në dëse uzgata pak, për fund dhe të tregoj vetëm një ndodhi që ka ndodhe edhe inshallah dhe të ambilë. Dhe lusë Allah në gjelar që të kemi përfitu për e këtërë këshilaj. Të dashëm lëzër, besoj që e kini ndegju ndë njëherë emigrimin e Ummu Selemës. Ummu Selemë është një prej gravët për nga mejlit sallallahu alaihi wasallam, pra është në krejtë besimtarë.
Por para se të martohet Ummu Seleme me pejgamberin alayhi salatu wasalam, ka qenë martuar me Ebu Seleme, ka qenë martuar me dika tjetër. Dhe kur ka dhe janë prej besimtarëve të parë që kanë pranuar Islamin, prej njerëzve të parë që kanë hyrë në Islam, kanë pranuar Islamin. Dhe kur pejgamberi alayhi salatu wasalam i u dha leje muslimanëve që të bëjnë hijra, që ngulen prej Mekës në Medinë, shkojnë në Medinë, mori rrugën e shpënguljes edhe Ummu Seleme. Mirë po, Ummu Selemës i dolën në rrugë familja vetë edhe nuk e lanë, i ndonë prej burit. Nuk e lanë, thënë, kjo që shguzon ti me marë robin e fisit tonë, është përdore dhe të knekjo, njeri në fisit tonë atje, edhe nuk e kanë leju me shkue në Medinë. Burri i saj u largu dhe shkoj në Medinë, undan nga burri. Historia, nëse doni me ditë ma shumë, mund të shikoni edhe në YouTube, ka tregime më të detajuar, nuk është sinimi jonë të tregojmë ndodhin historin, por ajo që po du me tregojmë është diçka tjetër. Pasi që fisje e ndalin Ummu Selemën, burri shkoj në Medinë, aje ngeli në Mekë, e vetme, djalin ja morën fisi i burrit. Pra burri në Medinë, fëmija të fisi i burrit, a gruja të fisi i vetë. Dhe më thonë, komplet familja e ndome. Një ditë prej ditëve, një prej fisit i erdi pak me zemë, morëma të buti, i erdi këqë për gjendjen dhe situatën e Ummu Selemës, shkoj fol me fisit dhe ja dhanë lejen që ajo të ketë drejt me u shpëngull me shku të burri i vetë në Medinë. Ummu Selemë, pëse e ka marë lejen që me u shpëngull, thot e mori djalin e vetë edhe nuk priti ma shumë. Devën dhe u njësë për në Medine, prej Mekës në Medine i ka 400 km, a fërësishë. Një grue e vetme, me fëmin e vetme dhe devëve në përshkretir, me u thu 400 km. Sa po doli nga Mekë, u takua me Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha nuk ishte musliman, halas është bo musliman, mirë po ka pas prej shokve të ti që janë bo musliman. Dhe shokët e ti i kanë folë për para shumë që ajtë botë musliman. E kanë këshilua, i kanë folë ajete, hadithë, argumentit shumë që ajtë botë musliman. Por s'ka pranuar. Thot, Uthman ibn Talha kër e pa Ummu Selemën, tha, për ku je nisë, ku je të shku? Tha, në Medinë. Në Medinë, tha, një grua e vetëm me një fëmijë, nga Mekka në Medinë, 400 km, kjo tha, nuk ndodhë. Tha të shkoj e mori devën për kërpeshi dhe unis që të shëqëron të Ummu Selemën prej Mekës në Medinë. Thot gjatë gjithë udhëtimit a i ka eze, nuk e ka këthi kokën me këshirë Ummu Selemën. Zherë që ndalë më pushu, thot, ndalë të devën dhe nuk rritë në atim në shikon të zbrit për devës, po largohej, zbrit shapi devës, kur vjen të thëtë momenti për me unisë rrugës, të vjen të e përkadit të devën dhe cërish largohit dheri sa unë tipin e devën dhe vazhdu më rrugtimin dheri në Medinë. Kur arritëm në Medinë, afër Medinës, të familja, a i thëtë me lati edhe u këthi sërish në Mekë, sepse nuk ishë muslima. Kanë thonë shokë të ti, e pas pak kohë, thëtë Uthman ibn Talha e pranë në Islamin i bo musliman. Kanë thonë sahabit, u bon shkak që kjo dhe për e njërë që ka bon Uthman ibn Talha, që nuk e dal një grua të vetme të uthon të prej me kësë në Medine, e Allahu dhe Gjelal ja zbuti zemrën e pranë në Islam. E lusmi Allahu dhe Gjelal që Allahu në këtë dit të bekuar të Ramazanit, ato veprat e mirat të cilët i bojmë, lezimin e Kuranit, agjerimin e Ramazanit, e qëfar do veprat e mirë me fjallë, Allah dhe Gjelal t'i bëshkak që zemra tona të zbutën, zemra tona të rigjallarohen, e lusë Allah dhe Gjelal që Allah t'na mundëson të ishijojmë ibadetet apo adhurimet. E lusë me Allah dhe Gjelal që Allah t'na i falë me katët, walhamdulillahi rabbil alamin.